Në muaj nëntor do të rikthehet thyrish kombëtare në fush. Djemët e Silvinës do të luajnë kundër Çekisë dhe Ukrainës, teksa të dy ndeshjet do zhvillohen në Air Albania me 16 dhe 19 nëntor. Pas humbjes me Çekin dhe fitores me Gjorgjin, kuqezit janë në garë për kreun në dy ndeshjet e fundit, teksa për momentin në krye është Çekia me 7 pikë. Po si mund të marrin kuqezit vendin e parë? Nëse Gjorgjia merr pikë të plota në takime që ka me të njëjtin rival, atëherë hyn në lojë golavarazhi përgjithshëm, teksa për momentin skuadra spanjolle ka më të mirë. Shqipëria mund të kalon me 8 dhe me 3 pikë, duke mundur Çekin dhe duke humbur me Ukrainën, por në anën tjetër ndeshjet e kundërshtarëve të mbyllën në barazim. Në këtë rast Shqipëria do të kishte 9 pikë, ndërkohë që ekipet e tjera nga 8. Gjithsesi kontara jone ka vetë në dorë fatin e tij.